Duhet me e dit me kë kapesh, o plak. Enemy nearby. Sa t'jem gjallë unë, jo! モカちゃんが教えてくれた。 E qia rëfsonja. Mirë, mirë po, po edhe me shotgun. Qia rop të lal. Okej, gjithsesi gëzohem, Alesia. Është e mundur. Po si në arë si familje këtë jure. Qia, o qifsha. O të qifsha më me fut në një dorë si do mësoj. Do t'ju vi ora. Do t'ju vi ora, mërë qenë plenësh. Falenderoj për respektin që na respektoni. Respekt dhe paqe gjithmonë. Ku jeni o pida?